Rog, pi ato, s'ta prek mo kërkush. Ja, po jo s'ka punë, po do e prekin, që do i bënë? Do e prekin, ta prekin prapë. Ajo vetën tregon. Ajo tregon që sa tu e përballu dot, a kupton? Fiks, fiks. Është out me strategji se ka ide në botë edhe shnet. Sa tu prodhu ma makineria, fratello. Makineria, stop. Freeze. Vetëm kur tojnë mirë janë freeze, të makineria prodhon pastaj. Tu duhet mbledhin nesër për shembull, a kupton bëjnë komplote gjana nesër, edhe me zanin e ulët që bëjnë. Nesër të bëjmë kështu. Duhet me e çu volumin 100 për me kuptu. Dëgjo, atë e kam vërë re se thot vllai i madh thot mos përshpërisni. Po, Bravo. Mos përshpërisni. Kush e merr këtë vrejtje ma shumë ti? E merr Miri, po e them unë Miri. Ngreje zonin për E merr Miri dhe punëtorët e tij. Kur flasun, gjithë kanë inat kur flasun se unë flas me zot lart apo jo. Se flas që dëgjojnë. Edhe them Miri. O zot, ç'ky problem ka Mos përshpërit. Ç'ky problem ka akona edhe jashtë, se edhe për mua ka problem si mrena, shyqyr, shyqyr. Senet koka. Qysh i pas na perceptu mrena, o zot. Pra një, je okej. Po, po qysh si jam okej. Do me thënë se je lojtar i mirë, vlla. Po, bro, qysh si jam okej. Ai Do po të na je, provokon. do të erdhe mas një muaji dhe ki qëndrimin e njëjtë që ku pasur pi ditës A parë. kupton si funksionon kjo lojë? Njeriu që përshtatet më mirë situata ndryshme, është njeriu fitues. Do të vinë të ri, nuk e din se çfarë do të bëjnë, si do të bëjnë, është si reagon. Këto ta një një si kanë reagu, unë se kuptoj. Njëri do të fik cigare, tjetra fik në ujë që jam tu pi unë, që është bërë qet nga Zoti, a ke Zot diku? A ke Zot? Kush je ti ma bo këtë Po jo, po pyetje? them sepse Po kush ishte je ti ujë që ma isha bo tu këtë pi e fute pyetje? cigaren te. Kush je ti? E ti sa Ti më ofendime preke ti mu, bane ti ti më preke deri mu, sot? aty ku mendoj unë që është bërë qet. Nuk më është baza e jetës, nuk është Ujë. Pa ujë s'ke ku të shkosh. Shkove dam ujë, janë tu vdek njerëz në Afrikë për ujë. Po. Ti që do me nejt qëndrim, ja qa bane. E ti qa bane deri tash? Po lëna maj qa bana unë e gjana Po se ishe të fol ti me tanin e prej ti po aty thu se bëj që u qatë qu, dhe s'di mu, po mos bëj se si që kuptova. bëj unë. Ti po thu bëj qatë dhe Po mu, po s'bana mos bëj asi si që gjë, bëj ma unë. që ju kam ba, unë si as kam preken, as kam ba asi gjë. Thjesht jam të debatu, ju s'dër me debatu, dër me ofendu, dër me fik cigaret në ballë e në ujë, në për shishe. Shishe që mund të rute një jetë në Afrikë. Na gjithmonë shishe, në shishe e fikum, e Gjë fikum shumë e thjeshtë. cigaren, gjithmonë, në shishe e fikum Brikem, cigaren. o Brikem se mbrojsa të Nuk jam tu fol me ty. E di, po unë kesh prezent dhe po du me komentu situatën. S'ka problem, pa. S'ka Edhe du me problem. majtë qëndrim pa lidhje çka. S'ka gjë. E, s'ke okej. S'ke okej Brikem fare.